bëhet ai pastrimi që ne themi, që unë kam sugjeruar gjithmonë dhe do ta them dhe sot, është pak i vështirë, jo për të gjithë pacientët mund ta bëjnë, por fasting mbi 24 orë deri në 72 orë pa ngrënë fare dhe pa ujë është protokolli i fundit, që është shumë i vështirë. Do të bënte një detoks të mëlçisë në mënyrë shumë të mirë mbi 90%. Dhe do të kemi një autofagi në nivelet më të larta. Pra një shkatrim të qelizave kanceroze dhe të dëmtuara, plus një pastrim dhe një eliminim të këtyre toksinave, që është shumë e rëndësishme, por edhe të parazitëve. Fasting 72 orë. 72 orë, pa ujë dhe pa ushqim. Është i vështirë, nuk e sugjeroj patjetër te pacientët që janë me patologji kronike, sepse normalisht nuk e përballojnë dot nga klinikisht, por tek një individ i shëndetshëm, unë do ta sugjeroja ta fillonte fillimisht me 12 orë, pastaj me 24 orë derisa të arrijë 72 orëshin. Unë kam arrit deri te 40 orësh, jo më shumë. Është e vështirë, por energjia që ti ndjen është shumë e mirë. Do të thënë është nuk ndihesh i lodhur, çuditërisht.